Si të fitoj më tepër para në biznesin tim. Unë kam listuar 8 strategji dhe neve do të analizojmë bashkë për 8 mënyra se si ti mundet që biznesin tënd, stafin tënd që ke, produktin tënd që ke, ti të zhvillohesh edhe të rritesh në 8 mënyra të ndryshme. Fillojmë. Mënyra numër 1. Zero tregun. Zero tregun tënd kujt ti i shërben. Në qoftë se ti je duke shërbyer një zonë të caktuar pra fizike, lokale, je duke shërbyer Shqipërisë, zeroje. Shko në shtetet të tjera. Ama, në qoftë se ti dëshiron që nuk ke mundësi, sepse, shiko, Eri, unë kam treguin funksionon ndryshe dhe unë nuk mundet do që të zeroj tregun, atëherë mendoj që analizoj njerë si opcion edhe analizoj me skuadrën tënë dhe ekipin tënë edhe diskutoj sepse zjerimi tregut është një mënyrë shumë efektive për të përbaluar ndryshimet që klienti ka. Kam dëgjuar shpesh më thonë, e shiko se unë jam shumë tregut me shqitjet e mija sepse ky klienti im kjo goj më goj, klienti goj më goj, mua më qërë klientin edhe jam në regull edhe nuk kam nevoj të zjeroj tregu. Në qofse se ti ngelesh vetëm tek pjesa goj më goj dhe nuk e nevoj të zjerosh tregu, probabiliteti më i madhë që të ndodhin gjarjet është që ty të të tkuret tregu. Pse të tkuret tregu? Po të tkuret sepse për shumë arsye, kjo klientët goj më goj nuk është shumë sistematike. Nuk është një gjë që bëm për herë. Atëherë kur ti zgjeron tregun me reklama, me mënyra të ndryshme, do flasim për këtë. Ti zgjeron tregun, atëherë ti rrit probabilitetin e mundësive. Ti rrit mundësitë edhe nëse ti synoje për një treg lokal, tani un them zgjeroje tregun dhe shko për një treg kombëtar. Nëse ti ke një treg kombëtar, zgjeroje tregun, shko në një treg ndërkombëtar. Dhe kjo është një strategji shumë e mirë që ti mund ta përdorësh për biznesin tënd. Si mund ta bësh? Ka mënyra pafund. Mund të shkosh në online, mund të shkosh në reklamat online apo mund të marrësh ka mënyra të ndryshme shumë specifike si me pyetje si, edhe unë nuk mund të them dot si ta bësh këtë gjë, derisa ti të marrësh telefon edhe të them për biznesin tënd si mund ta bësh këtë gjë. Mënyra numër 2. Kalo komunikimin e klientëve online. Ka shumë kompani që thonë e qiko se që të më takosh mua, që të vishte produkti im, ti duhet vishte zyra ime. Apo duhet që të vish fizikisht. Apo duhet që të... Këtion, klasim Zoom. Apo këtion, gjerët tjetë. No, shto kanalin në komunikimin. Apo duhet më shkush Instagram, apo nuk e di se çfarë. Shto kanalin në komunikimin. Analizo mënyrat se si klienti ytë të kontakton ty. Mund të të kontaktoj në përmjet prezences online, mund të të kontaktoj ty në përmjet face to face, mund të të kontaktoj në përmjet fushatave të ndryshme marketingut. Analizoj këto dhe shto ose kanalizoj që qa mund të shtoj në një gjë që ta kaloj online. Për shumull, mua të klientet e mi vinë vetëm në dyqan, fizikisht edhe shofin madhështin e produktit tim edhe është vetëm një mënyrë se si unë mund të përfitoj klient. Unë bëj reklama këto online, bëj reklama në Instagram, ama që të vi klienti që të blej, duhet blej këtu. Po, unë dhe këtu si që të shi, kalo online, po, shërbej klientit online. Si mund të shërbesh online? Ka mënyrat të ndryshme. Një opcion është në përmjet video meeting. Një opcion tjetër është që në përmjet video meeting edhe në përmjet komunikimit me online me chatimet të ndryshme apo me takimet të ndryshme virtuale. Në qoftë se ti nuk e ke këtë mundësi për produktin tënd sepse ke gamë produkti shumë të gjëra dhe nuk i ke këto, atëherë ka një mënyrë tjetër se si mund ta bësh duke e këshilluar atë që të navigojë në websajtin tënd apo në Instagramin tënd, në socialin tënd, por gjithmonë me telefon në dorë. Me telefon, pra në calling, dhe ti i thua shiko, hapim pak këtë gjë, e bëjmë këtë gjë. Ose përgatit sistemin e punës tënde që në takimet virtuale që ti të bësh me klientin, ti të ndihmosh atë që gjej zgjidhjen e duhur. Je në real estate? Perfekt, ideale për të kaluar biznesin tënd online. Pra,
nuk them të kalosh biznesin tënd online, por komunikimin e klientit mund ta bësh shumë mirë në virtual meeting. Ti lën një takim, ai klienti jot është në Itali, apo është në Amerikë, apo është në Francë. Ti nuk bën vetëm chatin me klientin, e shikon na këtë, na këtë, por shiko, hajde lëmi takimin dhe flasim. Dhe ti duke e përgatitur klientin që hajde lëmi një takim dhe flasim në takim virtual, ti i ke çuar të gjithë materialet promocionale të gjithë dhe ti e ndihmon klientin që të bëjë zgjedhjen e duhur. Dhe nëpërmjet Zoomit ka shumë platforma të takimeve online, ti e ndihmon atë që ti shërbesh më shpejt. Ai është gjashtëtit, vjen më shpejt në online. Dhe si tu ash i kursen kohë klientit, kurse vetën tënde dhe disiplinon edhe çik takimet. Edhe i nuk bën pafund takime, por i bën çik më të organizuara. Kalo biznesin, pra komunikimin e klientit kaloj online. Okej? Okay? Teknika numër 3. Rrit numrin e klientëve ideal. Bëj një listë, kategorizoj klientët e tu, cilët janë klientët e tu, të cilët kanë blerë produktin tënd. Këto klientë të cilët kanë blerë produktin tënd, bëj një analizë dhe thuaj cilët janë ata që janë top 10, 10 më të mirët, 10 që kanë shpenzuar më shumë në harkun kohor prej një viti. Pra, mbasi të dali lista top 10, top 5, si duash ti, me këtë nivel qiroj, ti mbli dhe ekipin e shitjeve, mbli dhe ekipin e marketingu, dhe thuaj si të rizim këta? Qa dun këta? Pse erdhën këta? Po si erdhën këta këtu tek ne? Si erdhën? Çfarë i bëri këta që erdhën këtu tek ne? Çfarë ndodhi me këta? Erdhën rastësisht? Erdhën të rekomanduar apo erdhën nga reklama? Qose erdhën të rekomanduar, si të rrisim rekomandimet? Qose erdhën nga reklamat, si të rrisim reklamat? Qose erdhën nga duhet përcaktuar nga erdhën, ëh? Pra, burimi nga erdhën. Në këtë lloj forme ti kategorizon klientët online sipas ekipit tënd, pra diskuton me ekipin tënd dhe pyetja jote thelbësore, pra problemi yt që ti ke biznesesh, ore, si të rrisim këto klientët hajtikit? Sa po të gjeta një strategji biznesi që ti mund ta implementosh më një herë në biznesin? Si të rrisë klientët hajtikit? Komoditetin pse ti rrisësh? Ka pa fund. Edhe ti e kupton shumë mirë, unë nuk dua të humbon edhe them, shiko se çfarë komoditeti ka, apo çfarë përfitimi shka. Mënyra se si, unë po t'jap disa. Nëse këto nuk të bëjnë, atëre më kontakto dhe gjejmë disa mënyra të tjera. Okej? Okay? Atëre. Strategjia numër 4. Rrit zonën e influencës. Nëse ti ke një produkt të cilin ti e ke të... apo produkt apo shërbim të cilin e ke për një kategori klientësh, atëre ti shton një produkt ose shton një diçka, një aksesor ose shton një mënyrë që ti shtosh kategorinë e njerëzve. Për shembull, le të themi ti ke një produkt për femra. Atëherë shtoj kategorinë merrte për meshkuj. Nëse ti ke për meshkuj, mosha 30 deri 40 vjeç, shto kategorinë çohet deri 20-30 vjeç. 20-30 vjeç. Nëse ke moshën 20-30 deri 40, shto kategorinë 40-50. Në këtë lloj forme ti rrit zonën e influencës. Rrit zonën e influencës. Duke rritur zonën e influencës, ti rrit biznesin tënd. Okej? Okay? Good. Taktika numër 6. Dyfisho shitjet. Sa e madhe kjo. Si ti dyfishoj unë shitjet? Po ç'është kjo gjë? Si mund ta bëjmë këtë gjë? Fshije këtë 6 nuk bën gjë. Taktika numër 6, dyfisho pagat e punojësve. Po si ti dyfishojnë pagat e punojësve, si të rrisën kostot? Po, kjo është një strategji që unë... Taktika numër 6, dyfisho pagat e punojësve. Po si ti dyfishojnë pagat e punojësve, si të rrisën kostot? Po, kjo është një strategji që unë, është një problem që unë ta sugjeroj fort, për të vetmin arsye, sepse nëse ti dyfishon pagat, patjetër që ty nuk do të lëvizë stafi edhe të gjithë do ndërrojnë që vinë tek ty. Po si ti dyfishon stafin, ato pagat e stafit? Rrit shitjet. Rrit influencën. Jo, po se kam të pamundur. Nuk mund ta nuk po tem ta bësh tani për momentin. Bëj sot nesër, bam direkt. Nuk mund ta bëj dot rritjen e pagave. Financa. Financa është kundra bilet. Financa do të uli.
rritjen e dyvjeshimin e pagave ti mund ta vësh si një lloj strategjie biznesi për një periudhë një vjeçare, për një periudhë 6 mujore, për një periudhë 2 vjeçare, 3 vjeçare. Dhe ti fillon që tani ndërton strategjinë, mënyrën se si ti do arrish që për kaq kohë ti të dyfishosh pagat e punonjësve. Këtë e prezanton te ekipi dhe i thua ekipit që qëllimi im është ky. E di sa të duan ty stafi. Të doj më shumë. E di që të do shumë, e di që ka ke gjaj influencë stafi, patjetër që po, por kur ti i thua këtë, akoma më tepër. Dhe si mund ta bësh këtë gjë? Është nëpërmjet teknikave të njohura, por thjesht e çon në fokus. Ta teknika i di vetë ti. Sa ti jap edhe unë, por çështja është që ti e vë si fokus për të zhvilluar biznesin. Teknika numër 7. Kërko më tepër nga klientët e tu. Shiti klientëve të tu diçka më shumë. Krijon një sport më të madhe. Krijon një sport më të shtrenjtë. Krijon një sport që të përfshijë më shumë gjëra. Patjetër që do të kundërshtojnë apo nuk do ta blejnë. Ama ti e krijon. Dhe pastaj fillon edhe e implementon shitjen ose po, implementon shitjen e këtij produkti të shtrenjtë në një kohë më gjatë. Pra, kur themi krijon një produkt të shtrenjtë, krijon një produkt të luksoz, dil në nivel, dhe ngreu lart, do të thotë që nuk do shkosh tek të gjithë klientët. Nuk do të shkosh që ti humbësh klientët, edhe ti trembësh klientët. Thjesht ja ofron si benefit ekstra. E shiko, tek ky programi jon, tek ky gjëja programi im, kemi këtë nivelin që është niveli normal. Ok, 100 euro, 97 euro, po, shumë mirë, provoj, ok, po kemi edhe këtë nivelin tjetër, 1000 euro, kemi edhe këtë 10.000 euro. Nuk është për gjithë, nuk është për që të friksoj apo të trembi, por thjesht është si opcion. Është si opcion për klientët që krijon një produkt të shtrenjtë. Krijon një produkt të cilin nuk e ke për 95% të klientëve. Krijon një produkt për 2% të klientëve. Ato klientë që ke, vetëm 2% gjej dhe thuj, shiko, unë do krijoj një produkt të shtrenjtë vetëm për këta 2%. Cili është edhe çfarë mund të jetë. Dhe teknika, okay? Teknika numër 8, dhe jo pa qëllime ka vënë të fundit, kërko më tepër nga stafi yt. Kërko më tepër nga stafi yt. Mos i shumë i but në sensin, jo i but i keq i mirë edhe, por mos i shumë i kënaqur. Mos i duke i thënë që shiko se mirë, bravo. Kjo është që shumë i mirë që mund ta bësh patjetër, nuk po them që mos ti motivosh ose mos të kesh atë ndjenjën e ngrohtësisë edhe ndjenjën e motivimit. Patjetër që po. Po kërko më tepër. Qoftë se ti ke një drejtor shitje që është shumë i mirë. Shet shumë. Është jashtëzakonshëm. Kërko më tepër. Jepi një mundësi ditje më tepër. Ne vetë programi jon përdorim teknikën e vendosjes së targetit të objektivave MSE. Edhe është një teknikë shumë e mirë. Kërko më tepër tek stafi yt, jo me detyrim, jo me dhunë, por duke ja dhënë atij mundësi që ai mundet të zhvillohet më tepër. Në qoftë se stafi yt ti ke një kulturë në punë, ke një lloj fryme aty në punë, që shiko, hajde kërkojmë më tepër. Tu ku jemi, mos jemi të kënaqur, zona e atit, po kërkojmë më tepër. Atëherë ti do të zhvillosh një frym ku gjithsecili ka dëshirë që të rritet, të zhvillohet edhe të kërkojë më tepër dhe nga vetja dhe nga kolegu dhe nga stafi. Mos bjerë asnjëherë në monotoninë e shiko se neve kaq kemi, ky staf kaq është, por gjithmonë kërko më tepër. Okay?